Thotë, çfarë qëndrimi do të mbajmë ne në kohë fitnesh? Çdo thotë kohë fitnesh? Dhe a ka kohë që nuk mund tjetë kohë fitnje? Fitne do thotë sprovë. Sprovat në njëherë janë të dukshme, të qarta, prekin popuj, prekin njerëz. Dhe ka sprova dhe fitne cilat nuk janë të dukshme. Kush është mënyra më e mirë që njëri u truhet nga sprovat që mund godasin ndoshta shoqëritë të tëra? Në 5 zgjidhje. Nëse i përmbahet besimtarit, besimtari musliman ose besimtarja muslimane, Allahu xhele xhelalu ka për ta mbrojtur atë nga çdo lloj sprove që mund të ndodhi. 1. Lidhja e fortë me Zotin xhele xhelalu. Lidhja e fortë me Allahun. Po që i lidh mirë me Allahun, të mbron Allahu, nuk lën Allahu gjë që të afrohet ty. E para gjë. E dyta gjë, dija e sakt, sepse dija është dy llojesh, dije masive, që din gjithë njerëzit gjërat përgjithshme, dhe ka dije specifike, ajo e mbron njeriu. Shumica e njerëzve që kanë dije përgjithshme bien në fitne, dhe njerëzit që kanë dituri specifike dhe njohuri specifike, janë të ruajtur nga fitnet dhe sprovat. Atëherë, e dyta, dija e sakt. Dhe kur themi dija e sakt, kale Allahu, wa kale Rasuluhu, wa kale Selef. Ka thonë Allahu, ka thonë i dërguari dhe kanë thënë të parë tanë të mirë. Atëherë, e dyta. E treta që e mbron njeriu nga sprovat dhe nga fitnet është largimi nga vendet e dyshimta dhe njerëzit e dyshim të cilët janë prodhuesit ose shpërndarësit ose reklamuesit e problematikave. Mos thuaj ti un jam njëherë kam kuptuar fen, po shkoj ti ngjoj herë dhe këto. Mos shko më zotni. Mos shko, mos e provoko veten tatë, mos e provoko imanin tatë. Ka pas çuna shumë të mirë, vëllezër shumë të mirë, masha Allah, prezantonin gjithçka. Ka thonë, po shko ta provoj në të ngjoj ato, lloci atje. Pastaj përfundoi atje. Po ishte këtu ishte mirë, si kokë Romollës. Ka pas të tjerë që ka thonë, po shkoj e ata në gjëj e ata të qatë thot. A, me argumente, mashallah. Ha, argumente, filla pastaj bidaciu, gjykatësi, mes xhallarëve. Zanati, hidraulik. La, ilaha, illallah. Atëherë mos e provoko vetën tate, mos ju afro këty në njerëzve. E treta. E katërta, Shoqërohu me njerëzit e mirë. Ti mund t'je shumë i mirë. Në momentin që shoqërohesh me njerëz problematik, automatikisht ata mund të tërheqin tek e keqja e tyne. Anë që se ti shoqërohesh me njerëz të mirë, edhe nëse ti rësh qet, edhe nëse ti gabon, çan ndodh me këto vëllezër të mirë, interesohen, ta çojnë një mesazh, të kërkojnë një kafe. Po ku je o vllast, kina pa, mashallah, kina pas përfitu prej teje, ku t'i gjithë, ju dhimësesh, dhe nuk të lejnë. E pesta është lutja dhe duaja Allahu xhel xhelaluhu. Njeriu nuk duhet të ketë besim të egzageruar dhe të tepruar tek zgjuarësia e tij, tek mençuria e tij, tek thellësia e tij në mendim. Unë i kuptoj gjërat shumë mirë. Unë di si të ndaj punën. S'ka di si të ndaj punën, nuk ka. Mos kalon me një mëdhësi, mos lavdro vetën tate. Wala tuzakku anfusakum, mos i lavdroni vetët tuaja. Huwa a'lamu bimen ittaqa, Zoti di se kush është më vërtet i përkushtuar ndaj tij. Kështu që bëj dua Allahut, si që bënd të dua Muhammedi s.a.s. Allahumme ja muqallib el qulub, thebit kalbi ala dinik. O Allah, o Zot, ti që i rotullon zemrët ime bëjt që ndrueshme, në fend të ndër, lutju Allahut gjithë gjithë. Dhe vazhdimisht lutju Allahut, ashtu si që lutesh Allahut vazhdimisht, i dhina sirat al mustekim. O Allah, në uzo në rrug të drejt. Sepse udhëzimi nuk drejt, nuk është që ti thjesht të dish se kush është rruga e drejt.
Po ta dish se kush është rruga e drejtë, ta ndjekësh rrugën e drejtë dhe të vazhdosh në rrugën e drejtë derisa të shkojë shpirti tek Zoti Xhelel Xhelalu. Këta janë pesë gjëra, normalisht mund të ketë dhe shtjellime të tjera.